Më 17 prill Prishtina dhe Beogradi duhet të dorëzojnë të gjitha argumentat dhe pikpamjet e tyre lidhur me pavarësinë e Kosovës në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Analistët në Prishtinë vlerësojnë se Kosova ka mjaft argumente për të mbrojtur lishmërinë e pavarësisë së saj, ndërsa besojnë se gjykata e Hagës do të dalë me një opinion pozitiv ndaj pavarësisë. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Edona Demaj. Kanë mbetur edhe 5 dita fat që Prishtina dhe Beogradi të dorëzojnë të gjitha argumentet dhe pikpamjet e tyre lidhur me pavarësinë e Kosovës në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Në tetor të vitit të kaluar, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi kërkesën e Serbisë që gjykata të japë një opinion mbi pavarësinë e Kosovës. Beogradi e ka cilësuar këtë si fitore diplomatike dhe shpreson të pengojë njohjen e mëtejme të pavarësisë së Kosovës. Prishtina ndërkaq ka bërë një deklaratë me qindra faqe dhe ka angazhuar një grup ekspertësh të së drejtës ndërkombëtare për të argumentuar shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Edhe analistë në Prishtinë thonë se Kosova ka shumë argumente për të mbrojtur lishmërinë e pavarësisë së saj. Unë mendoj se qeveria e Kosovës dhe institucionet e Kosovës me angazhimin e ekspertëve ndërkombëtar kanë bërë mirë, se është i njohur në këtë lani, ndërsa mbrojtjen e vet duhet ta mbështesin në administrimin ndërkombëtar të Kosovës, sepse sovraniteti i Kosovës, i Serbisë mbi Kosovën u hoq me rezolutën 2024 dhe pikrisht kjo rezolutë 2024 e mundson të themi deklarimin e popullit apo shprehjen e vullnetit të popullit të Kosovës për të armën e vet. Ditëve të fundit në Kosovë janë ngritur shqetësime se siç thuhet mund të ketë përpjekje për ndërhyrje në proceset politike për fshirje dhe çështjen e gjykatës së drejtësisë. Në këtë kuadër janë përmendur edhe akuzat e botuara në shkrimet e shërbimit botëror të BBC-së dhe rrjetit ballkanik për gazetari hulumtuese, sipas të cilave ushtria qlirimtare e Kosovës ka shkelur të drejtat e civilëve në Kosovë, ka keqtrajtuar dhe në disa raste edhe ka vrarë pjesëtar të komuniteteve të ndryshme. Por analisti Ramush Tahiri nuk beson se kjo do të ndikojë në vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Kjo mund të shërbejë si propagandë, por nuk do të jetë argument, sepse kjo është e kaluara Kosovës dhe ka tjetër gjykatë për krimet e luftës, e cila nuk ndërlidhet. Ne kishim edhe dënimin e funksionerëve serb, ani që punonin në vijë shtetënore. Ndërsa këtu kemi të bëjmë me vullnet me shprehje urlishum të një territori dhe të një popullate, për të jetuar të dinitetshëm dhe për të rregulluar vetë të ardhmen e tyre. Analisti Tahiri beson se gjykata ndërkombëtare e Hagës do të dalë me një opinion pozitiv ndaj pavarësisë së Kosovës, e cila thot ai është shpallur në bashkëndrim të plotë ndërmjet institucioneve të Prishtinës dhe bashkësisë ndërkombëtare. Unë pres që procesi të zgjatet, në ndërkohë të vazhdojë njohjet e Kosovës dhe të pranohet akti faktik, sepse gjendja faktike e dëshmon se Kosova është më mirë tash se sa në kuptimin serb, dhe gjendja faktike me gjithë këto njohje, ani që nuk janë në pjesën ndërmuese të Kombeve të Bashkuara, tregon një stabilitet rajoni, po tregon edhe një qëndrueshmëri të Kosovës jashtë Serbisë. Gjithashtu dhe Serbia pendin vetëm shumë komod pa Kosovën brenda. Pavarësia e Kosovës e kundërshtuar ashpër nga Serbia dhe Rusia është njohur deri tani nga 57 vende të botës. Procesi i marrjes së vendimit nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë mund të zgjasë më shumë se 9 muaj dhe ndonse nuk është detyrues, ai mund të ushtrojë ndikim në shtimin e njohjeve për pavarësinë e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edona Demaj, Prishtinë.